platforma kaluse, cilat nuk e kanë vetëm efektin edhe shërbimin detyrën të mundësimit të kalimit nga një lagje në lagjen tjetër, tazëm Kalabri Dardani, mirë po kanë edhe funksion shtesë, ku pjerëtësia e kalimit do të zvoglohet ndjeshëm me zgjatjen e saj. Do më do tjetë një platformë e cila do të mundësoj qoftë gjelbrim, qoftë kalim kohë, por edhe mundësimin në kalimit në lagjen tjetër. E njëta do ndodhë edhe nga lagja Arbëria në qendër. Dhe njëtën kohë, fuqizimi i lagjeve për rreth, cila janë për projektin e përparim Romës, e të vola për... Jo, as pak, se ledzoj, se që shumë ledzu aty. Po, a i që tash është ndardani... Ujme ledzu në përparim Romën, cili para 3 vite vdashti me në shkatru Badovcin, dvet me... Po, e flasë edhe për atë punë. Ujme me folë për përparim Romën, se me ledzu projektina, e cili vdashti me në shkatru Badovcin, e tash vjen me idin me hjek stadiumi në Fatinvogri, emblemen e... qytetit Prishtinës. Kështë që mire tha një kolegë të mështë të përmeni me hemen për ledokeja para dhe pas liqenit. Kështë që së po vazhdojmë tutje. Ideja është që e fuqizimit të lagjeve për rreth, më lështë që qytetarit kete një hapsir ku të kalej kohën edhe në lagjen e ti. Në lagjen matin, në lagjen vetenik, e kështu me ra. Dhe kjo është të përre nëvojshme. Jo të jetë koncentrimi vetëm në qendër. Gjitha investimin të bëhen qendër. Por që në këto lagje, gjepa urbanistik që dhe të kanë mundësin të gjelbrohen, një që t'ju bëhe zgjidhe, lirimi trotuareve, të tjera parti po flasin për gradë, fokus gradë. Qëfar fokus i ki gradë kur ti nuk e ke leju, e ke degradu Prishtinë në natë, një që s'ke asë një trotuar të qasë shumë me karotë. Këto e në problemet. Planin mobilitetit, e cili e zgjidhë problemin e komunikacionit, e cili është punu dhe është përgjë,